Gjithnjë ka qenë agresiv, arrogant, cinik, anarkist, mediokër, frikacak, lëpirës, zvarranik, pervers. Të gjitha këto vese të shpjegueshme me kompleksin e tij të mediokritetit, dobësisë për të fortët dhe frikën nga të mençurit. Kështu ka qenë në vitet e shkollës, në punë, në basketbol, në bashki, në parti, në kuvend e qeveri përballë qytetarëve në fushatë takime. Ai është shfaqur i tillë në seancat e para të kuvendit apo në shfaqjet e prej kllouni duke shpërndarë tapitë. Apo në takimet me karrike të imponuara në fushatat elektorale. Në fjalimet plot xheste, poza në kuvend, duke kruar kokën dhe duke u lëkundur sa para-prapa, majtas-djathtas. Ka vazhduar me orkestrimin e goditjes fizike të deputetëve të opozitës në parlament, të ofendimi grave deputete, të ofendimi në grupi opozitës, dhe kjo arrogancë dhe agresivitet duke vijuar gjatë gjithë kohës i ulur në karrigën e kryeministrit, pothuajse çdo javë, ditën e njëjtë, me sharje fyerje individuale e në grup, me një fjalor rrugë, me poza xheste tipike të një sëmuri mendor, me terma në kuptime perverse, për të arritur të sulmet e pa precedenta të gazetarëve dhe punonjësve të medias. Papërjashtuar sjelljet e çuditshme dhe ndërdubël. Papërjashtuar sjelljet e çuditshme me ndërkombëtarët apo barsaletat e neveritshme të treguara në darkat me homologët. Për ata që e njohin nga afër apo kanë pasur mundësi të punojnë me të, e kanë shumë të qartë që kjo arrogancë dhe agresivitet janë gjenetike, janë të lindura me inferioritetin e tij intelektual të brendshëm, të pashërueshëm dhe të përhershëm, të shprehura her pas here me kriza të forta deri asfiksime e çoroditje, edhe për shkak të dozave të mëdha të qetësuesve apo eksitanteve për shkak të sjelljeve të lëkundura nga depresioni i thellë dhe eksitimit të papërmbajtshëm. Arroganca një sëmundje rëndë lindur, e hershme dhe e pashërueshme. Kjo është një arrogancë e agresivitetit të brendshëm që vjen nga fëmijëria e tij, madje edhe më shpejt. Nga frustracioni si adoleshent, nga marrëdhëniet me familjen, nga marrëdhëniet me shoqërinë e hershme, sidomos nga marrëdhëniet inferioriteti me gratë dhe vajzat, nga kompleksi inferioritetit për shkak të mediokritetit e mungesës së arsimit solid, nga marrëdhëniet poshtëruese që i shkaktonin të fortët e lagjes që i merrin bukën nga dora, nga pamundësia për të bashkërenduar synimet e paarritshme me mundësi të kufizuar apo mediokriteti, nga dështimet në basketbol gjatë rinis, nga dështimet në zanatin e piktorit gjatë dhe pas universitetit, nga talljet e drejtuesve superior në fillimet e tij politike, nga poshtërimi i vazhdueshëm i kolegëve, dhe nga kompleksi inferioritetit përballë kundërshtarit, të cilin ai nga njëra anë e adhuronte si model por nga ana tjetër i dukej e pamundur për ta arritur. Arrogancë në rritje e shoqëruar me agresivitetin e pushtetit, ulja në karrigën e drejtuesit, të partisë apo të shtetit, i ka shtuar arrogancën gjenetike të ushqyer nga agresiviteti prej pushtetit. Kohët e fundit të shërritur edhe frekuenca dhe intensiteti dyshes arrogancë-agresivitet. Konkretisht, mund të përmendin disa momente se si është shërritur ky agresivitet apo arrogancë krahasuar me të shkuarën. E para, sjelljet ndaj gazetarve, apo ato ndaj grupeve të shoqërisë civile. E dyta, orkestrimi i dhunës dhe arbitrariteti të policisë deri në burgosin e kundërshtarëve politik, apo hedhja gazit paralizues grave e fëmijëve pjesëmarrës në protestat paqësore. E treta, arroganca porositur në mënyrë që vardësit e tij të sulmojnë me një fjalor rrugë presidentin e vendit apo linçojnë çdo kundërshtar. E katërta, teporosia për të burgosur kryetarin e tregtarëve të Tiranës Nikollaj Shniranzi dhe çdo kundërshtar që i thotë të vërtetën në sy. E pesta, për të arritur të rasin nxitjes së bandave kriminale kundër deputetëve. E gjashta, te frymëzimi i krimit dhe banditizmi për të vënë në kontroll procesin e zgjedhjeve në universitet, duke përdorur banditë për të friksuar kandidatët për rektor. E shtata, të porosia e dhënë zyrtarëve të tij për të ofenduar dhe fyer profesorët dhe akademik të shjuar. E teta, të arroganca e marrëzia për të futur në fushatën zgjedhore presidenciale të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, duke ofenduar njërin prej kandidatëve dhe vënë në dyshim marrëdhëniet Shqipëri-SBA. E nënta, deri te arroganca e njëkohësisht madhështia e marrëzisë me të cilin tregon barsaletat e qyfyret gjatë darkave zyrtare me përfaqësuesit e vendeve partnere. E dhjetta, detallit e qytetarëve të thjeshtë gjatë fushatës elektorale kur do të promovonte në një stil oriental tepsin dhe timonin e karrocës sikur si të ishte një drejtues vendor me çall mbi kokën që i kruhet çdo minutë. E 11-ta, të ofendimit të opozitës dhe arritur më së fundmi. E 12-ta, të kërcënimet dhe ofendimet e gazetarëve dhe përfaqësuesve të medias. Të gjithashmë e njohim si arrogantin, mediokër dhe agresivin lëpirës. Tani më të gjithë shqiptarët e më gjërë e kanë të qartë arrogancën dhe agresivitetin e tij,
por edhe perversitetin e lëpirjeve të tij, jo vetëm ata që i kanë qëndruar pranë më parë, apo ata që i qëndrojnë aktualisht afër. Por të gjithë papërjashtim, ndërkohë që këtë arrogancë, agresivitet apo perversitet e lëpirje e gëzojnë vetëm përfituesit e pushtetit dhe servilet e klientelës, të cilët e imitojnë dhe e shkarkojnë të vartësit e tyre. Kjo arrogancë dhe agresivitet i shoqëruar me prezencën apo përdorimin e individeve me rekorde kriminale dhe ose të parave të dyshimta është kthyer në një sjellje kriminale made in Rilindja, vese të cilat janë bërë publike së fundmi edhe nga Bild. Për të njohur jo vetëm nga ata që flasin Shqip, por edhe të gjithë ata që flasin e kuptojnë anglisht dhe gjermanisht.